Tash me thonë me realitetin nuk muj me ditë. Për ka shkollimi, mu ma merr men që Kurti. Se në shkolla është atomi ma i madhe. Ka lufta meritet i ka Ramushi. Ka më bo që ju të ta zvesin kërkush për në neve. Mas pari 20 vite pun, 158 euro. Barna nuk po dalin, po menoj, a interesohet kush jo? Që ti poshtë edhe shkijet për kom më menua çka aty, faktikisht. Po e pasi që kemi provu të gjithë deri me tash të gjitha partive, duhet edhe njëherë ta provojmë edhe Albin Kurtin, po tash vjen keq edhe për Ramushin, se shumë ka kontribu, mirëpo Ramushi po duket që Po i dëgjon tjerët sipas apetiteve tyna po punon edhe për ata kisha thonë për Albin Kurtin. Po, s'di. Tash, a i rini ja krejt janë me Albinin. E ju, personalisht? Edhe. A, s'di, menimi jem personal është Albini. M'doket pak edhe është po premton ndryshime të mëdha. Jo për ndonjë arsye të veçantë, po Paktën a din ne kina provu deri tash, domethonë janë konë 17 vjet, 17 qeverisje. Po mendoj që duhet me ndryshu. Duhet me ndryshu se e njëjta qeveri është veç janë ndrru emnat. Ë mendoj që duhet me bo një ndryshim për të mirën e vendit. Ta besoj që i kanë me bo. Sipas meje duhet me bo Albin Kurti. Pse ju? Se Albini është ma i aftë dhe është më Ma i kuqit për çdo vendim, ma i mirë është. Kush i ka ma shumë votat, për mendimin tim është Albin Kurti. Albin Kurti si s'bohet kryeministër, ma mirë hiq. Këtë të kush hiq. Veç aj. As Ramush, as hiq. Veç Albin Kurti.